po tek ju vetë. Ka diçka që nuk shkon. Po, patjetër, ta them unë. Është shumë herët për të folur. Ajo çka unë mendoj që ka nevojë sot Partia Demokratike është për t'i dhënë kohë edhe demokratët. Edhe ata që sot kanë kritika ndaj Partisë Demokratike, ndaj leadershipit, ndaj kujtdo. Gjykoj se është momenti për të patur një analizë të vërtetë, për t'i dhënë kohë Partisë Demokratike për të bërë një analizë. Gjykoj se është momenti për të nxjerrë disa mësime dhe për të nxjerrë disa konkluzione, ore ku kemi çeduar dhe ne, ku kemi bërë gabime dhe ne. Duke filluar nga unë i pari. Unë kam patur privilegjin e madh të jem drejtues politik në këtë fushat dhe drejtor të drejtoj katër zona në Tiranë. Unë kam patur një objektiv, një target votash që më është vendosur nga leadershipi i Partisë Demokratike, si unë ka patur shumë drejtues të tjerë, kanë qenë kandidatë për deputet, dhe të shohim ore dhe ne vetë ku kemi gabuar, se nuk kemi qenë perfekt, sigurisht kemi çeduar edhe ne në disa vende. Por është e gabuar që sot një javë pas zgjedhjeve, vetëm 3 ditë pasi është mbyllur përfundimisht procesi i numërimit të votave, ne të dalim në konkluzione finale. Gjykoj se është e gabuar kjo. Mirë, indicie ju keni don se çfarë nuk ka shkuar? Gjykoj se është e gabuar të dalim sot në konkluzione finale shumë shpejt. Nëse duam bëjmë një proces të vërtet, nëse duam bëjmë një analizë për hir të analizës e për të bërë disa letra dhe të hedhim me sy edhe votuesve tanë dhe antarëve tanë, atëherë le të dalim që sot në konkluzion. Do doj kohën e vetë e gjitha. Por do doja shumë që të gjithë ata që janë përfshirë në fushat, të gjithë ata që kanë kërkuar vota për programin e Partisë Demokratike dhe për ndryshim, të jenë të parët ata që ngrenë zërin. Jo persona që nuk Bashën e akuzojnë se ka bërë një fushat të mefsht. Dhe që persona që më shumë thrasin Basha X sesa Rama X. Ky është një problem shumë i madh. Nuk po ju në emra personal, por domethënë duhet ta kenë të qartë edhe ata që gjuajnë me gur, duhet shohin njëherë nga vetja. Çfarë kanë bërë? Në fushat, çfarë punë kanë bërë, sa vota kanë arritur të sigurojnë dhe ore a kanë përçuar mesazhin e Partisë Demokratike në mënyrat e tyre, gjithsecili. Dhe un po e them po nis nga vetja. Un më pas kryetari i Partisë Demokratike deri ka antari më thjesht që ka patur një rol. Që të gjithë ne duhet bëjmë një analizë për veten tonë, që të jetë e vërtetë analiza. E kemi shumë nevojshme këtë, un gjykoj që kemi jetike. Po mirë, don ka të tjerë don që nuk po them ata që dalin që mund të jenë pak kënaqur se nuk kanë qenë në listën e kandidatëve për deputet, që mund të ketë ato arsyet e egos, e egove personale. Por një militant i Partisë Demokratike, diku, anonim në për publikun, mendon ndonjë që katër palë zgjedhje Basha ka humbur. A ti që përgjithë do të jepni? Gjykoj se duhet t'ja japi kjo analizë që unë po përmend. Duhet t'ja japi një analizë detajuar ku gjithë secili të dalë sepse ka edhe një gjë, zoti Babaramo, ne kemi qenë ekip. Nuk ka qenë vetëm zoti Basha në këtë garë. Ne kemi qenë një ekip i tërë, kemi qenë aksioner të rezultatit flas. Pra rezultati, edhe nëse do të ishte i mirë, dhe në rastin që nuk është pozitiv, ka për aksioner të gjithë kandidatët, të gjithë trupën e fushatës, të gjithë drejtuesit politik dhe të gjithë ne, me njëri tjetrin. Kush më shumë, kush më pak, sigurisht. Por të gjithë kemi qenë aksioner të rezultatit, kështu që ndaj po them që është e nevojshme që gjithë secili nga ne të mbajë përgjegjësi. Dhe okay, thotë ore këtu kam gabuar unë, këtu e kam bërë unë më mirë. Do në zgjodhët një nga bota e tregut, një metafor. Aksionerët edhe mund t'i shesin aksionet ose t'i mbajnë, por do kur kompania nuk ka sukses, këshilli administrativ, bordi aksionerëve ndronceon. Po pra, po pas një analize besoj. Po sigurisht pas një analize. Që prandaj duhet bërë një analizë e detajuar se çfarë ka ndodhur. Çfarë ka ndodhur, ku kemi çeduar, çfarë kemi bërë mirë, çfarë mund bëhej më mirë dhe ku kemi gabuar. Po e them se ne si jemi perfekt. Nuk kemi ne si Edi Rama që thotë që kam krijuar një makineri kafsh, e cila është e pamposhtshme, Partia Socialiste. Jo më rjot futet në kushet barabarta se shefa i si del. E shef shumë mirë. Për çdo drejtor të Belinda Ballukut un kam patur një tërit forumit rinor përballë. Për çdo drejtor të Belinda Ballukut un kam patur vullnetar të Partisë Demokratike që punonin përballë. Ata vinin me drejtoritë e tyre, vinin me staf të një agjencie dhe mbulonin një lagje dhe unë mbuloja me dje me vajza, edhe me demokrat, vullnetar. Që kur uleshin ndanin edhe lekët e kafes. Djegja e mandateve. As nuk blem vota, ne dhe nuk kam ndërmend të blej vota në herën karrierën time, nuk i përkas asaj botë dhe atij mentaliteti, dhe as nuk kemi ndërmend të bëjmë këto lojë pisët që bëri Edi Rama. Çdo ditë që Edi Rama është në krye të qeverisë, është një mundësi e humbur për të rinjt. Ndryshe nuk shpjegohet që për çdo të ri funksionoi Edi Ramës taktika elektorale duke thënë domun që po votuat Bashën
keni votuar për Berishën dhe Metën. Nuk e di çfarë efekti ka patur kjo, duhet parë edhe kjo pjesë, nuk e di çfarë efekti ka patur, por di të them diçka tjetër, që në asnjë moment të fushatës elektorale unë nuk jam përballur me një kundër ofertë. Çfarë do të thotë? Nëse unë ulesha me të rinë dhe diskutoja për programin tonë ekonomik, për arsimin, për shëndetësinë, për të rinjt, për punësimin e tjerë e tjerë, në asnjë moment unë nuk kam parë një ofertë apo një program nga ana e Partisë Socialiste, madje jam pyetur me 10 herë, ore mirë ju, propozoni taksën 9%, propozoni rritjen e pagës minimale, propozoni do të çoni pagën për mësuesit 700 euro, për infermierët 1200. Po Partia Socialiste çfarë ofron? Asgjë, përveç bullizmit, gjuhës urrëties, ndasisë dhe sulmeve ndaj opozitës. Pra kryeministër që nuk kishte program. Ndaj them që çfarë do të bëj këtu në mandatin e tretë, më çai ka ngelur këtë pa bër. Kështu që e gjithë tentativa e Ramës, si makiavelist që është, për të dezinformuar opinionin publik, për të hedhur balt, për të sulmuar, për të shantazhuar etj., mund të ketë patur një impakt caktuar, por është pjesë e një procesi analize. Ndaj po them, është pjesë e një procesi të tërë analize që ne duhet bëjmë brenda vetes sonë për të qenë vërtet me njëri tjetrin. Ngjarja tragjike në Elbasan ka ndikuar në rezultat? Domthonë, Rama tha domthonë që urdhëro këta po vrasin njerëz për vota. Po nuk besoj se nuk di t'ju them, sepse duke qenë se ka ndodhur në një qark që unë nuk kam patur as pak lidhje dhe nuk kam qenë as fizikisht dhe nuk kam arritur dot të marr edhe ndjesin edhe të votuesve dhe qytetarëve, nuk di t'ju them. Por ka qenë një ngjarje tragjike, një ngjarje që kërkush nuk e ka kërkuar, nuk e ka dashur, por ka patur një arsye pse ka ndodhur. Ka patur një arsye madhore pse ka ndodhur, sepse bëhej hapur blerja e votës në mes qytetit. Blieshin votat hapur në mes qytetit. Dhe si ka mundësi me çfarë teorie politike në Shqipëri në 2021-shin personi më i votuar, e dini kush është personi që ka masakruar pyjet e Librazhit, ka masakruar pyjet e Shqipërisë, Taulan Balla. Si mundet me modeli i suksesit të politikanit shqiptar të Taulan Balla? Nuk kemi as standardi i Kosovës, as Avjosa Osmani, absolutisht vite dritë larg. Kështu që kjo është absurde, kjo është e papranueshme. Nuk është normale. Nuk është normale dhe ky është modeli që ofron qeveria. Si e shpjegoni don rënien abisale të LSI-s nga 19 mandate në 4? Nuk di t'ju them dhe do të para pëlqej që mos të komentoj forca të tjera politike dhe mos të mbaj qëndrime për forca të tjera politike, po të mbaj qëndrime vetëm për forcën time dhe shpinë time politike, Partinë Demokratike, por që sigurisht rezultati ka treguar që kanë qenë larg pritshmërive dhe ata. Kështu që është diçka që i përket analizës tyre, nuk më takon mua të flas për ta. Por u krijua një lloj sinergjie apo ka patur në zonat që kam qenë unë ka patur. Për shembull unë në counterpartin tim nga kundërpalën time nga LSI-a në zonën e kombinatit kam patur Florida Kërpaçin, gocë e re, kryetare e lëvizjes socialiste, e lëvizjes rinore për integrim, gocë aktive, jashtëmase, ka bërë maksimumin e saj, por kemi funksionuar në sinkron gjatë gjithë kohës, nuk kemi patur asnjë problem. Edhe në zona tjera kam patur bashkëpunim, nuk kam patur asnjë problem. Unë flas për veten time. Dhe në djenin time ata janë në proces të një kërkese për rinumrim dhe të hapjes kutive të pavlefshme, të votave të pavlefshme në qarkun Berat dhe në qarkun Durrës, ku pretendojnë që i është vjedhur një mandat dhe pretendojnë që të marrin 2 mandate, por këto janë problemet të LSI-s dhe janë problemet brendshme tyre që nuk më takon mua ti komentoj. Po ndërkohë gjuha që ka përdorur presidenti i Republikës, ju dukej normale dhe e ka ndikuar kjo don në votat që pati opozita? Tonet e ty tash pra për plasjet me ambasadorin amerikan. Mund të ketë ndikuar, shiko, zoti Babarama, mund të ketë ndikuar brenda LSI-s, mund të ketë ndikuar ke votat e LSI-s, ke elektorati i LSI-s, nuk shoh pse duhet të ketë ndikuar gjuha e përdorur nga presidenti ke votat e Partisë Demokratike. Nuk ka pse. Ne kemi patur trajektorin ton, kemi patur programin ton, kemi patur ekipin ton, që sikur më përpara ka qenë një ekip kompakt, një ekip që nuk kishte ku ta shajë, tentoi Edi Rama nuk la gjë pa bër për të kapur persona dhe për të gjetur cene ke kandidatë të Partisë Demokratike, por nuk i gjeti dot dhe nuk e shoh të arsyeshme që të flasim sot që sjellja e presidentit dhe gjuha e tij kanë ndikuar në votat e Partisë Demokratike ose të aleancës tonë. Absolutisht jo. Gjykoj që mund të ketë ndikuar për mirë ose për keq në kampin e LSI-s dhe i mbetet atyre për të bërë këtë analizë.
por dhe kur presidentin e ve me shpatulla pas muri, dhe kur presidentin e sulmon gjatë gjithë kohës, sigurisht, edhe ai ka mbajtur qëndrimet e tij, por i takon LSI-s të bëjë këtë analizë, jo mua. Ju keni një qëndrim si Partitë Demokratike, don? Ju votat nuk i keni, don, se do shqyrtohet nga parlamenti i ekzistues, po një qëndrim politik. Duhet shkarkohet presidenti apo jo? Qëndrim politik si forcë politike ne nuk kemi. Nëse më pyesni për një qëndrim personal timin, do të thoja që është një tentativë e fundit e Edi Ramës për të kapur edhe vetëm një institucion që i ka mbetur pa kapur. Kështu që ky është qëndrimi im personal, jo i Partisë Demokratike, i im personal si kryetari i Forumit Rinor. Por do shohim edhe zhvillimet në ditët në vijim. Do shohim edhe zhvillimet në ditët në vijim për të kuptuar më së miri edhe cila është arsyeja reale e ka zëra në Partinë Demokratike që kërkojnë ti përgjigjen pozitivisht ftesës së Edi Ramës? Deri tani nuk është se kam hasur në zëra të tillë. Dhe nuk mundet merret seriozisht një ftesë e lëshuar nga Edi Rama. Po e them dhe njëherë, personi kyç dhe problemi kryesor pse shqiptarët sot 42% e familjeve shqiptare janë në varfëri të skajshme dhe 42% e familjeve, antarët e familjeve jetojnë me më pak se 4 dolar në ditë. Ka një arsye, emri është Edi Rama. Problemi është Edi Rama, nuk mund të jetë problemi zgjidhja. Ju thatë që vendimin do t'i merrni pasi të bëni analizën e procesit elektoral, pasi të bëni atë mbledhjen e fakteve, por pak a shumë ju e keni një ide se çfar ka në kuti, çfar ka ndodhur ditën e zgjedhjeve, para ditës së zgjedhjeve, dhe si duhet vepruar, si duhet reaguar? Si duhet reaguar? Duhet presim me qetësi të gjitha faktet. Ne jemi ende brenda kohës së ankimimeve. Kemi kohë për të bërë ankimimet tona dhe kemi kohë për t'u drejtuar KQZ-s me ankimimet tona. Tani ka dhe një problem madhor që nuk e prekëm. U dakordsuam fillimisht që fleta e votimit do të përmbante emrat e kandidatëve. Dhe më pas u shndruam në një flet bingoje. Unë se kam patur emrin Belind Kolliçi ditën e zgjedhjeve, kam patur numrin 10 brenda numrit 9. Tani kjo solli, kjo kakofoni shtuar këtu me marrëveshjen e 5 qershorit, shkallëmimin e saj, me ndryshimin e kodit në mënyrë të njëanshme, me prishjen e koalicioneve dhe me hartimin e një flete që solli në 83.000 fletë të pavlefshme. Sot që ne flasim, 83.000 qytetar e kanë votën e tyre të pavlefshme. Këto janë të barabarta me 6 deri në 7 mandate të fletë votimi, të cilat mund të ndronin dhe ma besoni që janë në favor të opozitës, ma besoni që janë në favor pjesa dërmuese të Partisë Demokratike, dhe këto fare mirë mund sillnin në një ndryshim komplet, në një konfigurim komplet ndryshe të rezultatit zgjedhjeve dhe të mandateve ditën e 25 prillit. Kështu që të gjitha këto mekanizma u përdorën për të cunguar një proces që duhet ishte tërësisht transparent dhe i lirë, procesi 25 prillit. Kështu që qasja që ne do të kemi është për të faktuar çdo akuzë që ne kemi ngritur dhe vijojmë të ngrem dita ditës.